Πέφτει ο Τσόι. Έχω σύγκριση τη φόρ. Στην πάμε. Ασκώ ένα ταψί εγώ. Δεν κουστε. Δεν κουζιάτ με σαν. Τα σύγκριση τη η νέα στην πιάτα. Γαμάρτο πινάει. Τσόι. Το σύνη. Με στη μία δεκιο κοντίτιε. Σπεκτακουλάρις. Τους που βουλώνται. Janë karakteristika Sali, shikoj Mehan me të vërtet, jeshtë zërgurisht, dhe tari sakë dhe qartë, do detë me dy këmbët, dhe tani shumë mirë. Shumë mirë në këmbët. Mila, e shpeci topit i të zonës, për Salin, Meha. Shoj, Meha, e ka apsirën, do titje ka ardhur. Me vërtet lojtar me goditje spektakolare nga mënyra si e merr topin, nga mënyra si kërkon, kjo tregon që ka një garanci të jashtëzakonshme te goditjet e tij. Gulku e ka gjetur. Nga psinë Sadiku. Çohet Sadiku. Me Sadiku me topin zonë. E shërësuar u bje kujdimin, topin gjithashtu. Gulku provon të ja rimarrë një herë, e ka dhe një herë një gulku. Kosimi, dhe zonë Sadiku. Kuta kishte pas pinës, ishte vila i vetëm. Ishte i vetëm vila. Por kjo gol gosht me të vërtet shumë luftarak. Çdo ndeshje e gulës. Sali i gulës e ka marr topin. Gotitja është në distancë të madhe. Zgjatet portieri, por mund të avancojmë. Gulku. Kosimi, në shtyllë të dhe të priti, të vetë se si, por nuk priti. Sali të adenjoj topin. Është për të ardhur keq. I mrekullu që masështë. Sini në rëmuj, dhe ka një tërë fjecë në rjetë, në rjetë, Armando Sadiku, Armando Sadiku, të pëtëm e gërë sotë, të në shumë e pasari, një më zero, një më zero. Që i dollë po gatuaj, që për para që shërbime që bënde meja, me të vërtet të regohet shumë i sakë dhe shumë i qakë, edhe Sadiku si do shënus. Mila, për Sadiku, e kapsirë, goditja, të shkuar për sëri e i Hamdi Salihi për këtë moment i duar e mërgji topi është dalë në rjet se preku askush Visen ka gotitur e i për të krosuar pas një pretendim absolutisht pas një pretendim. Kide Bulkut me ha drejt portës. E ka drejtëruar kundërshtarin me goditje, ishte për klasë topi. Është interesant ky futbollist, mënyra se i godet topi, me shumë pak grup, por goditje e thatë. Det presidenti ku tani. Qua Dario Montani. Shikoni. E ke nëri. Ai është me ai është plan. Ai është një super gol. Shqipëria, në qitë në tre me një, në super ndeshje,